Te kjo pik jemi. Berisha, si pas gjikonit, i ka sjell në parlament problemet e ti familjare me drejtsin. Si pas kulurit, nga ana tjetër, Berisha është autori i kësaj gjelle që është i detyruar të hajë tani, për mënyrën se si parlamenti është kthyer, le të themi, në një, ose më sa kontrollohet parlamenti nga kryeministri dhe jo kryeministri nga parlamenti. Cili është mendimi yt për këtë? Surrealiste. Surrealiste. Më vjen në mend këtë momente imazhet nga Izraeli, kur imagjinoni këtë moment Izrael, keni Izrael, keni shumë njerëz që të kenë e ta djerin jashtë Izraelit, ta dëbojnë Izrael, nga Izraeli, një ta njahon. Ashtu si Shqipëri, mund të keni shumë njerëz, i keni dy në studio, që duan të njëti një për Berishën. Po Izraeli sot ka një problem shumë madh. Një ta njahon do me, pardon, Shqipëria sot ka një problem të madh. Keni problem sot në parlament. I vazhdoni edhe me Berishën, por nuk e kuptoj se si mund të humbisni kohë me Berishën. Çfarë ka shqiptarët në Berishën? Keni sot një problem në parlament? Keni një ligj të thotë që 25% e deputetëve kanë të drejtë të krijojnë një komision ndihmor. Pik. Ku problemi? Ke po ashtu një tjetër, ta mbaroj. Argument? Ke një po që formacion politik, me qenë se zoti Kulluri nuk do të quhet grupi Berishës, quhet parti politike. Një formacion politik i cili në zgjedhjet e fundit në koalicion ka marrë 600.000 vota, pra është... Jo, 600.000, 500.000. 500.000. Koalicioni. Zishtoni na 100.000 shdoj emision, se do shkoj 2 milion shumë bërish, apër duja. 3 milion. 300.000, po beshme. Jo, më jo, 500 ka marrë koalicioni, korrekt me shifrat, kaq. Jo, po të japë një tjetër identifiki, një tjetër për kuvizit. Jo, po të rëndësishë. Më falë, zë të burimi, ju me ndoni që është vërtit arsuja komisioneve e timore që po thujen karike, po thujen vazo me lule, edhe po qëllohet me grusht? Ti më ndonë vërtet se kur një të njahu thot që lutë të vazhdoj të vazhdoj, i qatë... Më falë, të lutëm se janë gjëra që nuk krahasohen shqiptar me shqiptar edhe Izraeli me Hamasin, të lutëm. Sepse... Unë shofë gjithë botën, unë shofë gjithë botën, dhe njerë sot, po ju sem sot, shqiptarët të një problemi... Jo, ju me ndonë që realisht është problemi i komisioneve jetimore dhe i Gazbardit? Nuk më duhet... Sigurisht, o? Jo. Më dëgjoni mua. Ju mendoni që shalli komisioneve? Ta thot sepse ka probleme Skype-it. Do të krijohen me mbi vendosje, nuk e dëgjojmë. Po, burimi. Po e thoya, gjëja e parë, nuk ose Berisha thot këtë gjë që s'ka të drejtë. Gjëja e parë që thot, ke në kushtetut 35 deputet. Ka të drejtë të kërkoj komision ndihmor, e kërkon Saliu, e kërkon Djalli, e kërkon Zoti, e kërkon Blinkani, Skranci, është ligj i zonjës.